Nukanë Shqipëri shfaqet murtajës afrikanët të derave, në ndërkohë që në pëtuaj se të gjitha shtetet në rajonë, smundja rezikshme është një kërcenim serios që mund të shkaktoj dëm ekonomike të konsiderushme. Ministria Përgjese për Bujqësinë ka lajmëruar industrinë e mbashkëtrimit të derave. Aktualisht është e përhapur në shumë vëndet e Evropës dhe në vëndet e rajonit, si që është Macedonia, Greqia, Kosova, Serbia. Aktualisht janë të pa prekura teritori Republikës së Shqipërisë dhe teritori Republikës së Malit të Zi. Në Shqipëri mbashtrohen më shumë se 80.000 dera të butë dhe janë llogaritur edhe rreth 4.000 dera të egër që janë të ekspozuar ndaj smundjes së rëndë. Smundja transmetohet nëpërmjet kontaktit të derave drejt për drejt dhe nga aktiviteti i njerëzve, nga shkëmbimi i mjeteve apo dhe mjetet e transportit, mund të bëjnë përhapjen e kësaj smundje. Në ambient të hapur, mbjetesa virusit mund shkojnë nga disa ditë deri në 1000 ditë në mishin e ngrirë. Drejtoria përgjegjëse e ministrit, por dhe Autoriteti Europian për Sigurinë Shqimore, synojnë të kontribuojnë në parandalimin e smundjes. Kjo smundje është shumë gjithse dhe po përhapet në rajone anëmbane Europës që më parë ishin të paprekura. Virusi është i padëmshëm për njerëzit, por shkakton probleme të konsiderueshme social-ekonomike në shumë vende. Zonat e prekura nga kjo smundje përballen me humbje të konsiderueshme financiare për shkak të humbjes kafshëve, kufizimeve në eksportet e kafshëve dhe mishit dhe kostos së masave të kontrollit.